Të nderuar televizionistë, përshëndetje, unë jam Flutur Akasa dhe do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion, ju njohim me zhvillimet e ditës. Sot shënohet dita e fundit e Ramazanit, muajit të adhurimit, sakrificës dhe solidaritetit, dhe besimtarët musliman festojnë Fitr Bajramin. Falja e namazit do të bëhet në qytete të ndryshme ku besimtarët shpërndajnë lëmosh për familjet në nevojë. Kjo festë simbolizon kthimin në rutinën e përditshme me vlerat më të larta njerëzore të mëshirës, dashurisë dhe faljes. Pas përfundimit të muajit të shenjtë të Ramazanit, besimtarët musliman në Shqipëri kremtuan sot Fitr Bajramin Islam, një nga festat më të rëndësishme në kalendarin islam. Në kryeqytet, mijëra qytetarë u drejtuan që në orët e para të mëngjesit sheshit Skënderbej, ku u zhvillua ceremonia qendrore e faljes së Bajramit. Programi nisi rreth ajeteve nga Kurani dhe ligjëratën përkatëse, ndërsa më pas besimtarët kryen faljen e namazit të Bajramit në një atmosferë përkushtimi dhe qetësie shpirtërore. Ndërkohë, vizita tradicionale dhe pritjet e urimeve në selinë e komunitetit musliman të Shqipërisë vijojnë gjatë paradites. Në mesazhin e tij, kreu i komunitetit musliman shqiptar, Bujar Spahiu, theksoi rëndësinë e solidaritetit dhe ndihmës ndaj familjeve në nevojë, duke cilësuar këtë festë si një moment reflektimi dhe bashkimi. Ai bëri gjithashtu thirrje për paqe, duke kujtuar situatat e vështira në zonat e konflikteve dhe vuajtjet e familjeve që përballen me pasojat e luftës. Fitr Bajrami shënon përmbylljen e agjërimit njëmujor dhe lidhet ngushtë me aktin e bamirësisë, ku besimtarët japin lëmosh për të ndarë gëzimin e kësaj dite me ata që kanë më shumë nevojë. Kjo festë vjen si një shpërblim shpirtëror pas sakrificës së Ramazanit dhe përçon vlera të forta të mëshirës, dashurisë dhe bashkëjetesës. Besimtarët musliman në Kosovë janë bashkuar sot festimeve, duke shënuar kështu fundin e një muaji të gjatë përkushtimi, sakrifice dhe reflektimi shpirtëror. Në orët e para të mëngjesit, qindra qytetarë u mblodhën në xhaminë e madhe në Prishtinë për të marrë pjesë në ceremonitë fetare, të cilat nisën me faljen e namazit të sabahut dhe vijuan me ligjërata kushtuar kësaj dite të shenjtë. Gjatë ceremonisë, u përcollën mesazhe të rëndësishme ku u theksua se Islami nuk është vetëm një përkatësi kulturore, por një mënyrë jetese që formson ndërgjegjen, disiplinon shpirtin dhe forcon raportin e njeriut me shoqërinë. Islami nuk është vetëm identitet i trashëguar, as vetëm përkatësi kulturore, e as vetëm një përmbledhje rregullash të jashtme. Islami është rend hynor, sistem jete, formësim i ndërgjegjes, disiplinim i shpirtit dhe harmoni ndërmjet besimit, veprës dhe moralit. Ai e ndërton njeriun nga brendia, e pastaj ja rregullon marrëdhënien e tij me botën që e rrethon. Falja e namazit u drejtua nga kryeimami i Bashkisë Islame të Kosovës, ndërsa Muftiu Naim Tërnava, në hutben e tij, u ndal te rëndësia e moralit si fryti më i vyer i Ramazanit. Ai rikujtoi besimtarët se agjërimi nuk është thjesht ndalim nga ushqimi, por një proces i thellë pastrimi shpirtëror dhe afrimi me vlerat më të larta njerëzore. Morali është fryti më i bukur dhe më i vlefshëm i Ramazanit. Agjërimi nuk ishte vetëm për të ndaluar urinë dhe etjen, por për të pastruar zemrën dhe për të fistikruar shpirtin. Ai erdhi që ne të largohemi nga padrejtësia, nga fjalët e këqija. Përtej aspektit fetar, nuk mungoi edhe një thirrje drejt për drejt për klasën politike në vend. Muftiu apeloi për më shumë përgjegjësi në vendimarrje, dialog të mirëfillt mes forcave politike dhe vendosjen e interesit të vendit mbi çdo interes tjetër. Sipas tij, zhvillimi i shoqërisë son nuk duhet të mbetet peng i krizave të vazhdueshme politike. Është e papranueshme që sot, në kohë paqe dhe në kushte të një sistemi demokratik, vendi ynë të ngesë për shkak të mungesës së vullnetit politik për kompromis, dialog, përgjegjësi dhe për pasojë zhvillimi i shoqërisë tonë të mbetet peng i krizave politike. Apo vijon me pritje tradicionale dhe vizitat familjare që e karakterizojnë këtë festë në çdo shtëpi kosovare. Ndërkohë, Bashkia Islame po organizon pritjen zyrtare të urimeve. Kjo ditë mbetet, si gjithmonë, një simbol i fuqishëm i bashkëjetesës, mëshirës dhe kujdesit ndaj njëri tjetrit. Shqiptarët musliman në Zyrit të Zvicrës festuan Fitr Bajramin
duke shënuar përfundimin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Qindra besimtar u mblodhen që në orët e para të mëngjesit për të marrë pjesë në ceremonitë fetare, të cilat nisën me faljen e namazit të sabahut dhe vijuan me ligjërata dhe lexim të Kuranit, kushtuar kësaj dite të shenjtë. Ceremonia u drejtua nga teologu Bashkim Aliu, i cili në mesazhin e tij theksoi se Islami nuk është vetëm një përkatësi kulturore, por një mënyrë jetese që formëson ndërgjegjen, disiplinon shpirtin dhe forcon raportin e njeriut me shoqërinë. Ai bëri thirrje për afrimin sa më të madh me Zotin, duke e cilësuar këtë si rrugën e vetme drejt paqes dhe harmonisë. Peter Bajrami në Zvicër shoqërohet edhe me pritje tradicionale dhe vizita familjare, ndërsa komuniteti organizon urime dhe aktivitete festive për besimtarët. Kjo ditë mbetet një simbol i fortë i bashkëtesës, mëshirës dhe kujdesit për njëri tjetrin, duke forcuar lidhjet brenda komunitetit shqiptar në diasporë. Edhe qyteti i Kavajës, njësoj si mbar bota muslimane, kremtoi sot festën e Fitër Bajramit, që në orët e para të mëngjesit, mijëra besimtarë u mblodhën në shëtitoren e bulevardit kryesor, duke krijuar një atmosferë të veçantë për kushtimi dhe bashkimi. Ceremonia u shoqërua me lutje, mesazhe besimi dhe thirrje për solidaritet. Një moment i veçantë u shënua edhe nga qëndrimi modest i kryetarit të bashkisë, i cili zgjodhi të falet mes qytetarëve si gjithmonë. Siç është bërë tashmë traditë, ceremonia nisi pas faljes namazit të sabahut, për të vijuar me lexim të Kuranit dhe tekbire kushtuar krijuesit. Më pas, muftiu i xhamisë së Letrës, në fjalën e tij drejtuar besimtarëve, ndaloi te vlerat themelore të fesë islame, duke rikujtuar rëndësinë e mesazhit hyjnor dhe udhëzimeve të para që Zoti u ka dhënë njerëzve. Emrin e Zotit tënd, i cili ka krijuar njeriu nga një pikë gjaku, Iqra wa rabbukal akram. Lexo sepse me të vërtet Zoti yt është më bujari. Ndërkohë, edhe imami i xhamisë së qendrës, Gentian Nela, u ndal te madhështia e krijimit dhe fuqia e Zotit mbi gjithësinë dhe çdo gjallësë. Gjallësat në këtë botë janë në pushtetin e Zotit. Me të vërtetë Zoti im është në rrugën e drejtë. Përderisa jam me Zotin, përderisa kam Zotin krah, Zoti do të më ruaj. Ceremonia vijoi më pas me faljen e namazit të Fitër Bajramit, ku besimtarët u bashkuan në lutje dhe falënderim. Ar-Rahmanir Rahim Malik Yawmiddin. Në vijim, gjatë hutbes, muftiu i Kavajës, Besnik Leçini, theksoi rëndësinë e jetës së njeriut dhe përgjegjësinë për ta jetuar atë me vlera, duke u kujdesur që të mos shpërdorehet. Ai përcolli gjithashtu urimet për festën, duke uruar paqe dhe begati për të gjitha familjet. Sot nuk ndodhen sepse janë të smur. Allahu i shëroft dhe ja lehtësoft gjendjen atyre dhe na bëft ne prej tyre që e vlerësojnë këtë mirësi që na ka dhënë i Madhi Zot. Profeti alayhis salam thot: shfrytëzojesh jetën para se me vdek, shfrytëzojesh netin para se me u smur, rinin para se me u plak, pasurin para se me u sprovu me fukarallëk dhe kohën e lirë para se me qenë i zon. Pas përfundimit të ceremonisë, besimtarët u përqafuan me njëri tjetrin, duke lënë pas çdo hatërmbetje dhe duke ndarë gëzimin e kësaj dite të shenjtë. Festa vijoi më pas në familje, ndërsa në hollin e xhamisë së qendrës u organizua një pritje simbolike, ku u zhvilluan vizita nga qytetarë, përfaqësues të institucioneve dhe figura publike. Një moment i veçantë që tërhoqi vëmendjen ishte edhe një bisedë spontane mes besimtarëve dhe kryetarit të Bashkisë Kavajës, i cili u pyet pse nuk ishte rreshtuar në safin e parë, siç ndodh shpesh me drejtuesit vendor. Edhe pse muftiu i Kavajës, Besnik Leçini, theksoi se ishte nder për institucionin që ai të ishte në rreshtin e parë, kryebashkiaku zgjodhi të përgjigje me përulësi, duke thënë se pavarësisht detyrës që mban, ai është njësoj si çdo qytetar dhe preferon të falet aty ku është falur që në fëmijëri, pranë babait të tij. Ai zgjodhi të falej mes qytetarëve, duke dhënë një mesazh të fortë barazie dhe përulësie, një shenjë modestie dhe respekti ndaj komunitetit. Me kamerën tonë, morëm edhe urimin e kryetarit të bashkisë për gjithë besimtarët me rastin e kësaj feste. Kemi kaluar një muaj të Ramazanit mrekullueshëm, muaj i sakrificës, muaj i dinjitetit dhe muaj i veprave të mira. Sot kurorëzojmë me festën e Fitër Bajramit. Qyteti i Kavajës, më shumë se çdo qytet tjetër në Shqipëri, e feston masivisht
këtë festë mrekullueshme, sepse gati 80% e qytetit ka marrë Ramazan, ka marrë agjerim, kështu që Zoti është përbleft dhe me të mirën familjet e tyre, begati, harmoni. Gjithashtu urojmë edhe Gjerasin të uroj edhe bashkëkombësit tanë, bashkëqytetarët tanë që jetojnë jashtë shtetit, në Itali, Gjermani, kudo në përbot, t'i uroj dhe atyre sepse me zemër dhe shpirt janë në kavaj, kështu që unë Gjerasin t'i uroj gëzuar, mbarësi në familjet e tyre e për shumë vjet Fitër Bajrami. Një laborator kanabisi me 4.000 rënj u zbulua këtë të njëjtën në Peqin brenda një shtëpie private. Banesa i përket drejtorit të burgut të Rogozhinës Bilal Hasa, i cili është shpadur në kërkim pasi nuk u gjehet në banesë. Hetimet e policisë vazhdojnë për të përcaktuar të gjitha personat e përfshirë në aktivitetin kriminal. Policia e Peqinit ka zhvilluar këtë të njëjtë një operacion të gjerë që rezultoi me zbulimin e një shtëpie të shndruar në laborator për kultivimin e kanabisit. Gjatë kontrollit, autoritetet sekuestruan mbi 4.000 rënj të kultivuara në mënyrë të organizuar me sisteme të ujit dhe ndriçimit që tregojnë një veprimtari të përgatitur profesionalisht. Banesa rezultoi të ishte në pronësi të Bilal Hasës, drejtori i burgut të Rogozhinës, i cili nuk u gjet as në vendbanim dhe as në vendin e punës duke u shpadur në kërkim. Hetimet po vazhdojnë për të zbuluar të gjithë personat e përfshirë dhe lidhjet e mundshme të laboratorit me rrjetet kriminale të tjera. Pamjet e vendit tregojnë qartë se shtëpia ishte përdorur si një laborator i organizuar me rrënj të mbjella në sera të improvizuara dhe pajisje të dedikuara për mirëmbajtjen e tyre. Ky rast tregon seriozitetin e veprimtarisë kriminale dhe rëndësinë e hetimeve të shpejta nga autoritetet për të parandaluar përhapjen e drogës në zonë. Në një kohë kur çmimet e naftës po shënojnë një rritje të vazhdueshme në pikat e tregtimit të pakicës, Partia Demokratike ka depozituar në kuvent 2 propozime ligjore që synojnë lehtësimin e barrës së qytetarëve. Deputeti Eno Bozdo ka propozuar uljen e taksës së qarkullimit në nivel të vitit 2013 dhe aplikimin e modelit të aksizës së ndryshuesme sipas praktikës italiane që lidh rritjen e çmimit me uljen e taksave për konsumin. Në një kohë kur çmimet e naftës po rriten çdo ditë në pikat e furnizimit me pakicë, Partia Demokratike ka paraqitur 2 nisma ligjore që synojnë lehtësimin e barrës për qytetarët. Deputeti Eno Bozdo ka propozuar uljen e taksës së qarkullimit në nivelin që ishte në vitin 2013 dhe aplikimin e modelit të aksizës së ndryshueshme sipas praktikës italiane që lidh rritjen e çmimit me uljen e taksave për konsumatorin. Përmes kësaj pakete ligjore propozojmë uljen e taksës qarkullimit në nivelin që ka qenë në vitin 2013, përpara se qeveria Rama ta katërfishonte atë. Aplikimin e modelit të aksizës së ndryshueshme sipas praktikës së ndjekur nga Italia, ku teprica e TVSH nga rritja e çmimit të karburantit përdoret për uljen automatike të aksizës, duke ofruar kështu një mekanizëm shumë të ndershëm dhe në dobi të qytetarëve shqiptarë. Qeveria madje sot, qeveria italiane, sapo lajmëroi që ka vendosur të uli taksën e naftës me 25 eurocent për litër në ndihmë të qytetarëve të saj. Patimi i këtyre masave do të cillte një ulje të menjëhershme të çmimit të naftës, nga rreth 2000 lek për litër që shitet sot, në të paktën 175 lek për litër apo 1750 lek për litër. Kjo do të ishte një ndihmë e madhe për qytetarët shqiptar, të cilët sot përballen me vështirësi të rënda ekonomike për shkak të rritjes së çmimeve dhe mungesës së paketave mbështetëse nga ana e qeverisë. Nga ana tjetër, ministri i infrastrukturës Enea Karakaçi nuk la të kuptohej se qeveria do të marrë parasysh propozimin e demokratëve. Ai theksoi se taksa e qarkullimit zbatohet në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian. Disa vende mbledhin atë direkt në pikat e karburantit, ndërsa të tjera përmes taksave të mjeteve. Taksa e qarkullimit është në gjitha vendet e Bashkimit Evropian, por është ndarë në disa e segmentojnë në pikat e karburanteve ndaljen e taksës qarkullimit, disa e segmentojnë në pagesat e taksave të mjeteve. Ne kemi gjykuar dhe vlerësuar që marrja e taksës së qarkullimit në pikën e karburantit është mjeti më i mirë sepse paguajnë më shumë taksë ato që përdorin më shumë mjete. Pra, ai që përdor më shumë litra automjet paguan më shumë
taksë. Ministri foli gjithashtu për mundësinë e rikthimit të bordit të karburanteve i cili funksionon në vitin 2022 gjatë krizës së çmimeve të karburantit të shkaktuar nga lufta Rusi-Ukrainë. Karakaçi tha se bordi mund të ngrihet me vendim të Këshillit të Ministrave sipas dinamikës së tregut. Ky bord, siç u njoftua edhe ditën e djeshme që kishim takim me kryeministrin, ministrin e financave, ministrin e ekonomisë, me grupet e interesit, është aty dhe mund të krijohet me një vendim të Këshillit të Ministrave. Një ditë më parë, kryeministri Edi Rama e bëri thirrje operatorëve të tregut të hidrokarbureve të mos abuzojnë me çmimet, duke paralajmëruar rikthimin e bordit të transparencës, strukturë që dikur caktonte çmimet e karburantit në pikat e furnizimit me pakicë. Kjo nismë tregon shqetësimin e qeverisë për rritjen e çmimeve dhe përpjekjen për të ruajtur stabilitetin në treg për konsumatorët. Partia Demokratike ka akuzuar kreun e kuvendit Niko Peleshi për përjashtimin e saj nga delegacioni zyrtar për vizitën në Budapest, në Gjerman. Sipas Partisë Demokratike, emrat e propozuara janë hequr pa arsye, duke lënë opozitën në jashtë përfaqësimit institucional. Pavarësisht kësaj, demokratët thonë se do të vijojnë kontaktet me partnerët ndërkombëtar. Partia Demokratike ka reaguar ashpër ndaj kreut të kuvendit Niko Peleshi duke akuzuar për përjashtimin e opozitës nga delegacioni zyrtar i kuvendit të Shqipërisë për një vizitë në Bundestag. Sipas deklaratës së grupit parlamentar demokrat, në 4 mars kryetari i kuvendit kishte kërkuar nga Partia Demokratike që të propozonte 2 deputet për të qenë pjesë e delegacionit. Në përgjigje të kësaj kërkese, opozita kishte dërguar emrat e deputetëve Tomor Alizoti dhe Klevis Balliu. Megjithatë, sipas Partisë Demokratike, në një veprim që e cilëson të paprecedent, Peleshi ka vendosur më pas të përjashtoj përfaqësuesit e saj nga delegacioni pa dhënë asnjë shpjegim. Demokratët pretendojnë se emrat e tyre janë hequr qëllimisht, duke lënë jashtë përfaqësimit institucional grupin më të madh të opozitës në kuvend. Në reagimin e saj, Partia Demokratike konsideron këtë veprim si një cënim të standardeve demokratike dhe bashkëpunimit institucional, duke theksuar se përjashtimi i opozitës nga delegacione të tilla dëmton përfaqësimin pluralist të Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Megjithatë, pavarësisht këtij zhvillimi, Partia Demokratike tha se nuk do të ndalet në angazhimin e saj me partnerët ndërkombëtar dhe do të vijojë të mbajë kontakte dhe komunikim të drejtë për drejtë me ta jashtë kanaleve zyrtare të kuvendit. Shqipëria ka shënuar një përmirësim në raportin vjetor të Freedom House, duke arritur në 69 pikë dhe duke u rënditur e para në rajon. Vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor ndjekin me diferenca të vogla, ndërsa Serbia mbetet e fundit. Raporti evidenton progres në sundimin e ligjit, por edhe sfidat vazhdueshme si korrupsioni dhe polarizimi politik. Shqipëria vijon të përmirësoj pozicionin e saj në raportin e fundit të Freedom House për liri në botë, duke arritur në 69 pikë, një rënditje me 1 pikë krahasuar me vitin e kaluar dhe duke u rënditur në krye të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ky rezultat konsiderohet një tregues pozitiv për zhvillimin demokratik në vend dhe për përpjekjet për forcimin e institucioneve. Pas Shqipërisë rënditet Malizi me 68 pikë, Maqedonia e Veriut me 67, ndërsa Kosova ka shënuar gjithashtu përparim duke arritur me 61 pikë. Më tej vijnë Bosnia dhe Hercegovina me 54 pikë dhe Serbia, e cila rënditet e fundit në rajon me 53 pikë. Diferenca mes vendeve mbetet relativisht e ngushtë, por tregojnë dinamika të ndryshme zhvillimi në aspektin e të drejtave politike dhe lirive civile. Raporti vlerëson se Shqipëria ka një histori zgjedhjesh konkurruese dhe një kuadër institucional që lejon ushtrimin e lirive themelore. Liria e besimit dhe ajo e tubimit respektohet në përgjegjësi, ndërsa media dhe shoqëria civile operojnë në një mjedisje relativisht të hapur, pavarësisht sfidave që hasin. Megjithatë, Freedom House thekson se polarizimi fort politik mbetet një nga problemet kryesore, duke ndikuar në funksionimin normal të institucioneve dhe në klimën politike në vend. Po ashtu, korrupsioni dhe mitmarrja vijojnë të jenë shqetësime serioze. Megjithëse, reforma në drejtësi dhe përpjekja për rritjen e transparencës ka nisur të japin rezultate konkrete. Në raport nënvizohet se forcimi i sundimit të ligjit dhe rritja e pavarësisë së gjyqësorit janë ndër faktorët kryesor që kanë ndikuar në përmirësimin e vlerësimit të Shqipërisë. Këto zhvillime konsiderohen thelbësore për konsolidimin e demokracisë dhe për avancimin e vendit në rrugën drejt integrimit evropian. Raporti i këtij viti mbulon periudhat nga 1 janari deri në 31 dhjetor 2025 dhe analizon situatën me 195 vende dhe 13 territore në mbar botën.
Sipas tij, vetëm 21% e popullsisë globale jeton në vende të konsideruara të lira, një rënje e ndjeshme nga 46% që ishte në dekada më parë. Ky trend global tregon për sfidat në rritjen ndaj demokracisë, duke e bërë edhe më të rëndësishme progresin e vendeve si Shqipëria në forcimin e lirive dhe të drejtave themelore. Ish drejtori i komanduar i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Artian Saliasi dhe drejtori i Drejtorisë së Financës dhe Shërbimeve Mbështetëse Gëzim Sala janë marrë të pandehur pas hetimeve të prokurorisë së Tiranës për punësimin e Muçi Shalianit në mënyrë të palishme. Ky vendim lidhet direkte me rastin e atentatit mafioz në Rinas, ku Shaliani dhe punojësi tjetër i AMP-s Gilman Dodani humbën jetën. Ish drejtori i komanduar i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore Artion Saliasi dhe drejtori i Drejtorisë së Financës dhe Shërbimeve Mbështetëse Gëzim Sala janë marrë i pandehur pas hetimeve të prokurorisë së Tiranës për punësimin e Muçi Shalianit në mënyrë të palishme. Hetimet treguan se Saliasi dhe Sala kishin dhënë urdhër që Shaliani të punsojë me kontratë të përkohshme për nevoja emergjente në shkelje të ligjit të procedurave të standardeve të AMP-s. Muçi Shaliani 40 vjeç, aplikoi për punësim në 9 shtator 2025 dhe u pranua brenda vetëm 6 ditëve, pa kaluar faza e detyrueshme, hapja e vendit vakant, konkurrimi, testime dhe urdhri e emërimit në detyrë. Sipas dokumenteve zyrtare, Shaliani u pagua nga data 16 shtator deri në 11 nëntor 2025 pa u paraqitur asnjëherë në punë dhe pa kryer ndonjë detyrë zyrtare, ndërkohë që ditën e atentatit i është gjetur edhe një dokument i falsifikuar i AMP-s. Hetimet zbuluan se këto veprime mund të kenë krijuar një midis të rrezikshëm brenda institucionit dhe kanë mundsuar dobësimin e kontrollit mbi personat e punësuar. Gëzim Shala, i cili fillimisht ishte pezulluar nga detyra, ishte rikthyer pas rrëzimit të masës nga gjykata e apelit duke rikthyer kushtu në detyrën e tij administrative, ndërsa Saliasi vazhdon të përballet me procedurat ligjore. Prokuroria po vlerëson të gjitha përgjegjësitë e tij në rekrutimin e Shalianit. Atentati mafioz i Rinasit që shkaktoi vdekjen e Shalianit dhe Gilman Dodani është tashmë në hetimin e SPAK, pasi prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencë. Hetimet po vazhdojnë për të zbuluar nëse ka pasur shkelje të tjera ligjore për të përcaktuar rolin e çdo zyrtari të AMP-s për këtë çështje, duke përfshirë vlerësimin e procedurave të punësimit emergjent dhe ndikimin e tyre në sigurinë e institucionit. Në këtë kontekst, rasti ngre pyetje të rëndësishme mbi mënyrën e funksionimit të agjencive shtetërore dhe mbi transparencën e procedurave të punësimit, sidomos kur përfshihen individ që më pas lidhen me ngjarje kriminale të rënda. Hetimi pritet të japë më shumë qartësi pas përgjegjësive dhe mangësive ligjore që kanë mundësuar të situatë. Gjykata e Lezhës vendosi arrest shtëpie për 32 vjeçarin Fation Rika, i cili dyshohet se vendosi lëndplase në automjetin e agjendit të krimeve Gentian Gjeta. Shpërthimi shkaktoi dëme materiale në lagjen Beslidhja, ndërsa hetimet për rrethanat vijojnë për një tjetër person të shpadhur në kërkim. Fation Rika, 32 vjeç, u arrestua si dyshuar për vendosjen e një lëndë plasëse në automjetin e agjentit të krimeve Gentian Gjeta, të dielën me 15 mars në lagjen Beslidhja në Lezhë. Shpërthimi shkaktoi dëme materiale në makinën e agjentit dhe alarmoi banorët e zonës. 32 vjeçari nuk ka pranuar të ketë lidhje me ngjarjen as gjatë arrestimit dhe as gjatë seancës gjyqësore. Ai ishte i njohur me precedent më parshëm për fshirë vjedhjen në Itali. Identifikimi i tij erdhi pas një vëzhgimi të udhësishëm të pamjeve filmike të siguruara akse të ndryshme të qytetit. Rika u kap në fshatin Zhej të Kurbinit duke lëvizur me ciklomotorin që dyshohet se përdori për të kryer shpërthimin. Autoritetet nënvizojnë se hetimi për zbardhjen e plotë ngjarjes vazhdon pasi një tjetër person është shpadhur në kërkim lidhur me këtë rast. Policia e Lezhës ka zbardhur një vjedhje të ndodhur në shkollën Beslidhja duke arrestuar një 22 vjeçar dhe proceduar penalisht 5 të mitur, të cilët dyshohen se kanë vjedhur laptop, videoprojektor dhe serverin e kamerave të sigurisë të nxitur nga Iriu. Në një pjesë e pajisjeve u sekuestruan në automjetin e të arrestuarit.
Policia e Ligjës ka zhvilluar rastin e një vjedhje të ndodhur me 14 mars në shkollën Beslidhja, ku një grup i përbërë nga një i rritur dhe 5 të mitur sulmon objektivin arsimor në pasditën e asaj dite. 22 vjeçari sipas hetimeve dyshohet se ka nxitur dhe koordinuar veprimet e të miturve, 3 prej të cilëve janë nxënës të shkollës. Ata kanë arritur të marrin 16 laptop, 2 videoprojektor dhe serverin qendror të kamerave të sigurisë, duke dëmtuar dyert e shkollave për të fituar akses. Pas së vjedhjes, pajisjet u transportuan në automjetin tip Volkswagen të 22 vjeçarit, ndërsa disa u fshehen në bodrumin e një pallati në ndërtim dhe pjesa tjetër në banesën e tij. Policia lokalizoi dhe sekuestroi 16 pajisje në automjet bashkë me makinën. Hetimet janë ende në vazhdim, ndërsa uniformat blu po punojnë për të rikuperuar çdo pajisje tjetër të humbur dhe për të përcaktuar rolin e secilit të mitur në këtë ngjarje. Rasti ka shkaktuar shqetësim të prindërit dhe komunitetit lokal, duke theksuar nevojën për masa më të forta sigurie në shkolla dhe bashkëpunim më të ngushtë mes institucioneve arsimore dhe organeve të rendit. Ecime të tjera zhvillime. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti akuzoi Serbinë për demonstrim agresiv pas një stërvitje ushtarake pranë kufirit. Ndërkohë KFOR-i deklaroi se aktiviteti është i planifikuar dhe nuk përbën kërcënim për sigurinë rajonale. Tensionet vijojnë në një moment të ndjeshëm për marrëdhëniet mes së dy vendeve. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka reaguar ashpër ndaj një stërvitje ushtarake të zhvilluar nga Serbia në një zonë të banuar me shqiptarët në jug të vendit, duke e cilësuar atë si një shfaqje të rrezikshme agresioni. Duke folur në një mbledhje të kabinetit në Prishtinë, Kurti u shpreh se është thellësisht i shqetësuar për këtë demonstrim ushtarak, i cili sipas tij përfshin helikopter dhe parashutist të vendosur pranë zonës së banuar në Bujanovsk, shumë afër kufirit me Kosovën. Ai theksoi se aktiviteti ishte zhvilluar pranë shtëpive, shkollave dhe qendrave shëndetësore, duke konsideruar si provokim të panevojshëm. Kurti shtoi se stërvitjet u zhvilluan nga një njësi e brigadës së 63 të parashutistëve të Serbisë, duke përmendur edhe përdorimin e helikopterëve në zbarkime me parashuta pranë vijës kufitare të Karacevës. Ai e lidh këtë situatë edhe me zhvillime të mëparshme, duke përmendur sulmin në Banjsk, ku mbeti i vrarë rreshtëri i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Megjithatë, KFOR ka deklaruar si ishte njoftuar paraprakisht nga autoritetet në Beograd për zhvillimin e këtyre stërvitjeve në fshatin Mohovc, edhe se ato ishin të planifikuara. Sipas KFOR-it, aktiviteti nuk përbën rrezik për stabilitetin dhe sigurinë në rajon. Zhvillimet e fundit tregojnë për një rritje të tensioneve në zonat kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, ndërsa deklaratat e kundërta të palëve reflektojnë klimën e brisht të sigurisë dhe mungesën e besimit mes dy vendeve. Kosova është vlerësuar me 61 pikë në raportin Freedom House për vitin 2026, duke shënuar një përmirësim të lehtë. Megjithatë, kriza politike dhe vështirësitë institucionale kanë frenuar progresin demokratik. Raporti evidenton si pozitive pavarësinë relative të gjyqësorit, por nënvizon sfidat vazhdueshme. Kosova vijon të klasifikohej si pjesërisht e lirë në raportin e fundit të Freedom House për vitin 2026, duke arritur në 61 pikë nga 100, një rritje e lehtë krahasuar me vitin e kaluar. Megjithëse ky vlerësim reflekton një përmirësim modest, raporti thekson se zhvillimet politike kanë penguar avancimin më të shpejtë të demokracisë në vend. Një nga elementet pozitive të evidentuara është funksioni i sistemit gjyqësor, ku gjykatat kanë marrë vendime të tregojnë një nivel të caktuar pavarësie edhe pse janë përballur me presion të vazhdueshëm politik. Ky fakt shihet si një tregues inkurajues për forcimin e shtetit të së drejtës pavarësisht sfidave strukturore. Megjithatë, raporti nënvizoi se krizat politike dhe institucionale kanë pasur ndikim negativ në progresin demokratik. Periudhat e gjata me qeverinë në detyrë dhe vështirësitë në krijimin e institucioneve funksionale kanë ngandalësuar reformat dhe kanë spehur arritjet në pavarësinë e institucioneve dhe në sigurinë fizike. Ashtu, raporti rikujtoi probleme të vazhdueshme si korrupsioni në administratë, presioni ndaj mediave dhe gazetarëve, si edhe pengesa në zbatimin e plotë të studimit të ligjit. Këto elemente tregojnë se me gjithë përmirësimin e lehtë të vlerësimit, Kosova vijon të përballet me sfida serioze në konsolidimin e institucioneve demokratike. Në këtë kontekst, Freedom House thekson se përparimi më tejshëm do të varet nga stabiliteti politik, forcimi i institucioneve dhe lufta efektive kundër korrupsionit në mënyrë që vendi të avancojë drejt një demokracie më të konsoliduar. Të nderuar televizionistë, do të jemi me parashikimin e motit.
Territori shqiptar për datën 21 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht të qëndrueshme, duke sjellë mod kryesisht me diell në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në disa zona priten vranësira dhe rreshje të lehta. Paraditja do të jetë me diell në zonat qendrore dhe bregdetare, ndërsa veriu dhe juglindja do të kenë vranësira të her pas hershme. Pasditja vijon me intervale me diell dhe rreshje të izoluara të dobta në disa zona. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 0 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 15 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 5 deri në 7 orë me diell në shumicën e territorit. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 6:21 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:28 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 6 deri në 12 gradë Celsius. Kukës, 0 deri në 5 gradë Celsius. Peshkopi, 1 deri në 7 gradë Celsius. Tiranë, 8 deri në 14 gradë Celsius. Durrës, 7 deri në 15 gradë Celsius. Kavaj, 5 deri në 14 gradë Celsius. Elbasan, 7 deri në 13 gradë Celsius. Berat, 7 deri në 14 gradë Celsius. Korç, 0 deri në 7 gradë Celsius. Vlorë, 9 deri në 14 gradë Celsius. Gjirokastër, 5 deri në 12 gradë Celsius. Sarandë, 8 deri në 15 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 21 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e motit relativisht të qëndrueshëm me vranësira dhe intervale me diell. Paraditja do të jetë e ftohtë me vranësira të pjeshme, ndërsa pasditja sjell intervale me kthjellime. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -1 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 7 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 3 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i ulët rreth 2. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6:17 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:21 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica, 1 deri në 4 gradë Celsius. Podujev, -1 deri në 2 gradë Celsius. Kënderaj, 1 deri në 5 gradë Celsius. Pej, 1 deri në 5 gradë Celsius. Prishtinë, -1 deri në 3 gradë Celsius. Gjakov, 2 deri në 7 gradë Celsius. Malishev, 1 deri në 5 gradë Celsius. Gjilan, 0 deri në 3 gradë Celsius. Perizaj, 0 deri në 3 gradë Celsius. Kaçanik, -1 deri në 3 gradë Celsius. Suharek, 2 deri në 6 gradë Celsius. Prizren, 1 deri në 6 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Për më shumë zhvillime klikoni në faqen tonë zyrtare drita.tv, mund na ndiqni në rrjetet sociale Facebook, Instagram, YouTube, ku jemi me përditësime në çdo kohë. Vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e Drita Televizion, bashkë me Ruta Kofshim në edicionin e ardhshëm.